Përshëndetje të nderuar televizionistë të emisionit Kape Ëndrrën, mirë se po takohemi edhe këtë të hënë. E ftuara e ditës së sotme është mjaft interesante dhe biseda me të do të jetë më sa atraktive, bëhet fjalë për aktoren Urata Shabani, që për mua është nder dhe kënaqësi ta kem pjesë e emisionit. Për të kuptuar më shumë rreth bashkëbisedimit ton, e ndjekim storjen e përgatitur. E dashur Urata, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për juve, kënaqësi me qenë vendin tënd. Me një vajzë të re si te, me shumë ëndra dhe ambicje besoj. E vlerësoj shumë edhe ardhjen tënde, kështu që besoj që kemi çfarë të diskutojmë rreth bagazhit dhe rrugëtimit tënd. Po. Dalim tek aktrimi, ose më saktë bota e artit, po. Sepse aktrimi është vetë arti, mund themi, që njeriu nëpërmjet, mund themi, gestikulacioneve dhe shprehjeve tregon ato ngjarje të shumta që ndodhin përreth temave sociale që ju i prekni në përshfaqje. Kështu që nga erdhi ideja për aktrimin? Ka qenë e lindur apo e përvecuar me punë kë rrugëtimi vet? Se di ideja ka ka ardhë, po si e vogël, kom pas qef valzimin, kom qenë tip ma i gjallë, kom pas qef në gjyrat, më kanë inspiru shumë këngëtarë, të rritë kom këqyrë shumë filma, ma ndej është influenca dhe prendve, se që shë rritë. E vërtejtë. Prendë me kanë qenë, nashti nuk kanë kry fakultetin e aktrimit, ose ndo një gjithë tjetër për artë, po thell-thell energjia e shpirtit të në reflektojnë, se sa artista jam për një me dhe ata. Kështu që besoj që kretë këto kanë diku me një farë mënyrë të onë, edhe kom dollë aktor. Ja vlen të ceket që ky momenti për të, mund themi, përvërtetuar që ky profesion është për mua, nuk është edhe mjaft i lehtë, nga që mund themi të jesh e gjithanshme dhe të merresh me shumë fusha dhe më pas të fokusohesh te, mund themi, te një rrugë e caktuar, nuk është as pak e lehtë. Kështu që si ka qenë ky rrugëtimi yt për të, mund themi, vërtetuar që kjo është për mua, aktrimi është për mua? O, shumë e vogël, po mënoj, kam qenë ndoshta në klasën e 5, kur unë e veç kom vendosë, kështu. Kom thonë që kom bu aktore dhe nuk ka ndryshu kur kë sante unë. Edhe moj men, gjithë ma, edhe në prend të familjartë, kur ju kom thonë që kom e shku në aktrem, kom bu aktore, okej, edhe në, e kam po që kom talent të sene, po, jo me besu ka gjve vogël me vendos, po gjithë kom thonë une nuk kam plan B, une veç A, edhe normal. Startime? Po, startime, une gjithë e kom di që kom bo aktore. Kështu që e ke ndjerë, mu temi, thellë, brenda intuitës që kjo do tjetë profesionit. Po, e kom ditë. Dalim tek, mu themi, ato momentet, ose ato ngjarje që të kam bërë të kuptosh që ti je thellë brenda vetës aktore. Ka qenë imitimi ndo një personajji, apo mund themi mënyra se si ke interpretuar njerëzit, fjallët, ku kanë qenë këtu, mund themi, ato detajet e vogla, por që pastaj bëhen të mëdha, ato shenjat e para? Po, që ajo është që pëthu se si e vogl për shambull, e moj menë kanë dikute onë shumë këngëtarët, artistat, edhe gjithë kur kom po në televizor, festivalet mdoja, artist në ndryshëm, gjithmoni kom imitu edhe kom paramenu vetën me qenë që ashtu si ata. Edhe si e vogël, e moj men Shakira ka njona prej këngëtarëve që më ka inspiru, sepse kam qenë në klasë të tretë, kur e ka pas lansu kongën Hips Don't Lie, edhe mund pëlqejke shumë edhe e kom marë iniciativën ka që vogël, me punu një koreografi në klasë, edhe me ushtu këtë edhe one me performu si Shakira, edhe moj men mas ne mësusja në pat bo punën një festival, nuk e di ditë e shkollës, mdo këtë ka qenë, patë më performu në teatr, kom vazhdu si Shakira, e mu do ke interesant. Po menoj, kretë që të copë, sa valzimi, njerëzit, energjia, s'pëdi më kanë bo
me reflektu, s'po ti artën e shumë pak. Sun e folje, e përjetoj shumë. Është një oqean shumë i madhë. Po, e përjetoj. Dalim tek, mund themi, dimensione që kërkon aktrimi, sepse po. Nuk duhet thjesht të dish të imitosh të tjerët, janë edhe shumë, mund themi, detajet të tjera që e bëjnë plotësimin e një aktori. Po. Kërcimi, mund themi, diapazoni që i gjerit të menduarit, po. Ka shumë gjëra që e plotësojnë aktorin, kështu që besoj që ti i ke pasur ato edhe po. Cilat kanë qenë ndoshta edhe në ndarjet e aktrimit që ti i ke bërë, mund themi. Unë pasion kështu, ta më pasion e kom valzime, kështu si e vogël e ti që se gjithmonë pe lidhe si e vogël, se qatë sen, aty fillon. Po, qatë të fillon. Gjithë kom pasë qef me valzu, po më nëje kom dje, është një ndjesje veçantë dhe që ajo më ka shty me hop diapazonin edhe ma gjerë botën e përjetimeve ndaj artit. Kështu që e kom zgjedhë aktrimin, se më nëje që në aktrim më nëshmi bo krejtë sanët, me këndu, me valzu, me pikturu, me lujtë ndo një instrument, s'po di... Ka shumë gjëra. Ka shumë gjëra, që une njetë përdeqme në ashtë nuk i kam, po e plëtsoj vetën në personajet ndryshme që i lujtë në teater, ose në film, ose në serial, ku dhe qo. E vërtet. Aktori kalon në për shumë personajet, edhe mund themi një shumë, mund themi loje dhe larmit të njerëzve, sëpse duke kaluan nga një personaj, mund themi ndoshta shumë spesifik, kalon tek një tjetër akoma dhe më spesifik, shu që besoj që ti ke kaluar në për shumë personaje, cili ka që një preferuar jëtë? E pa mundur është, sepse ke pasur shumë po shumë shfaqje, por një personaj që të kalon në mbresa dhe do e ribëje. Po mënoj, për një me kretë personaje ti i një ashtu mërëna vetës, kur ti marrë me punu, po... Mu më pëlqenë ashtë karakterët ma avantgarde, karakterët ma që kanë prezencë, që kanë dukje, për momentin, po thonë. Nuk e di, i vlerësoj shumë edhe karakterët cilat... E buta... Po, i vlerësoj shumë edhe ato karakterët, edhe janë ko gjofështirë mi lujtë, po... Nuk e di, më pëlqen imazhe, më pëlqen e bukura, më inspiran, e kom qef, për shambull, kur t'i shof filmat biografik, Elvis Presley, Freedom, Bob Marley, për shambull, edhe legendat që kam pas, që ka me jep, e mu më pëlqen që ato loj karaktere që mi lujtë njëtë. Një zgjedje shumë e bukur. Që ashtu më pëlqen, po. Një vetën shumë i. Ndoshta dhe thellë brenda vetës e ndjen po atë prezencë, kështu që besoj që edhe kjo është ana pse ti dëshiron këto personaje. Pa tjetër, me nëjë që ashtu është, se që ato që ti e kim rëna, e qëtë. E vërtej, delu si përfaqe herët apo vëndë. Dalim tek dalja e parë në skenë, ose shfaqja e parë, besoj që kanë kaluar mjaft vite, por në një formë apo në një tjetërën e para dhe dalja e parë në skenë është hapi ndoshta më i vështirë nga që shkallët e tjera pasojnë. Kështu që si ma përshkruan daljen e parë në skenë, ose shfaqjen e parë që ti ke marrur pjesë? Shfaqjen e parë profesioniste, normal, e kom pasë në teatrin Adriana në Perizaj, kom pa të nëftu menagjmenti i teatrit normalisht, edhe e kom pas Hannibalin në tokës, personajin e Sonjës. Nuk e di, ka qenë te për eksperiencë e mirë, se kom su shumë prej kretë kolegve, normalisht prej regjisorit, prej daljes në skenë, mizan skenë, që ka me bo, o konë shumë interesant, po tani mas ne kom pas, për shembull, mjaft oferta tjera, se më kam pa regjisor të ndryshëm, e mandej ka fillu rrugtimi im. Adin ha pas hapi, për pa unë dalë, ashto. Mund themi që shfaqja dhe kërkon energji,
provat, mund themi e thithin atë energjin, po. Por në momenti kur del në skin besoj që çdo artist i mbledh forcat edhe e tregon gjithë punën po. E tyre. Cilat kanë qenë provat më të gjata, mund themi, ose rrugtimi më i gjatë gjerë tek paraqitja në skin? E një shfaqe. E një shfaqe, okay. Pa tjetër. Provat më të gjata kanë qenë në kohën e pandemisë. Ne kemi pas fillu procesin e kontrolit dhe makina e dashurisë nga Besim Gzmojli. Edhe unë e kom pas me diplomu me atë shfaqe, bashkë me Valdrin Osmanin, kolegun tam. Patëm fillu në janar, mos gaboj, një janar ose shkurt. Në mars veç patëm hinë karantinë. Uh-huh. Edhe moj men, tamon kena hinë karakteret, tamon dullëm skenë, u pregaditëm veç filloj pandemija, karantina, edhe unë bëllëm 3 muaj. Wow. Aso ka zgjotë se di se moj men, edhe mas 3 muje jemi rikëthy prapë në teater edhe ka qenë pak e fështirë se... Normalisht pa uza. Po, diri sa jemi ambientu, po prapë kemi kalu shumë mirë, unë kom diplomu. Kjo është më rënqeshmja. Shumë ka qenë shfaqe e mirë kështu, po eksperiencë e mirë edhe ajo. Pa tjetër, ama përshkruan mund themi... rrugtimin tënd për të diplomuar në fushën e aktrimit. Pa. Besoj që është një ndër eksperiencat më të bukura, sepse të pasurosh me dije, profesionin, pasionin, pa. Që ti vetë se ke zgjedhur është një ndjenjë kompletësisht e jashtëzakonshme. Kështu që si ka shkuar rrugtimi i gjerë në diplomim? Shumë shpejt ka shku, se e kom shiu te për shumë. Studimet i kom shiu shumë. Po, nuk, se di dhe me thamë veç kur e kom pa vete që kom diplomu. Kështë që ka qenë natyrshme? Ka qenë shumë natyrshme, tepër edhe kom pas fatin me qenë në klasën e Arbnesha Grabovci Nigja, e cila për pas që ka qenë edhe është profesores shumë e mirë, është edhe njëri që është në zemrën tam, do me thonë ajë njëri bën pjesë në zemrën tam, ndër njerëzit më të veçantë unë. Kështu që besoj që gjithë të mund themi komunikimi dhe rrugtimit në fushën e aktrimit ka ndikuar edhe mund themi në shoqëri njerëzore, sepse në një formë apo në një tjetrën brenda teatrit krijohet një bashkësi, një afirmitet me aktorët. Kështu që besoj që bëhet këtu lidhja e natyrshme që përveç që bëhet punë, krijohet edhe kujtimet pa arrueshme. Po, është gjithmonë me kolegë, kalojmë shumë mirë, jemi si familje, nuk e di, nuk më i mendo, e kam edhe rrethin që kam, ma kuptojnë profesionin, më kuptojnë mu, nuk kam para gjykime, e din sakt kush jam unë, edhe kjo më bënë shumë pluton. Po. Dalim tek, mund themi, paraqitja në skenë, mund themi, ka rolin ndoshta jo brenda zonës o komfortit, sepse aktrimi, mund themi, zgjeron ato jashtë zonës o komfortit, kështu që nuk ka gjithë shka brenda zonës o komfortit, brenda karakterit, sepse ju gjithmon një karakteri but, mund themi, i sofistikuar i ndjeshëm, duhet luaj pa tjetër personajet të ndjeshme. Ndoshta këtu vjet edhe baraspeshimi që një aktor nuk duhet ketë komplekse, mund themi kalimi nga një rol në tjetrin, të ndryshëm gjithashto, e bën akoma dhe më unik si profesion, kështu që sa është, mund themi, e bukur t'jesh i lirë, pa komplekse, duke bërë punën në mënyrën më të mirë të mundshme. O, së është veshë bukur, është e jashtë zakonshme. është, s'po di, unë në është tinë kretë senët njëtë, kisha, mu i me thonë, jo kisha pas dyshime, se nuk kam dyshime në hapin që e bëj, jam karakteri tilë, po dvetëmin sen që kur të vendose me kriju dhe qka, nuk e bëj me dyshime ose me dyshje me thonë që ju se bëj qëto se mos dikush, mos pëthot kështu, mos pëthot ashtu, jo. Te onë
gjithçka njëtë që ka rëndësi për pos familjes, pa tjetër. Për profesion për folje, është aktrime. Sene që më përmbush mas shumë të në vetë që atë e gjej vetën, në asë një sen tjetër. Kështu që une normalisht, brenda kornizave të asaj që arsuetohet në një shfaqje ose në një film të caktuar, edhe për mu ka rëndësi besimi që te krijon me regjisorin edhe me ekipën. Normalisht që nuk i zgjedh njerëz jo adekuat me punu, muj me thonë një skenë ma eksplicite, me thonë një skenë ma të ndishme, nuk i zgjedh të njerëz që të këqyrin me një sy tjetër, po i zgjedh njerëz që për një me e din që ka dojnë, e din ku po dojnë me qu, një produkt edhe, that's it. Kështu që besoj kjo është rruga e duhur, po. E së cili do aktor ose aktore të rinë, apo mund t'imi në karriere si për duhet ndjekin këtë rrugën, që të punojnë me njerëzit e duhur dhe adekuat, ja ku e nëzirim edhe një mesaj. Po, mesaj, karriere, profesion tonë, të si ri, kalën në për shumë rrugë të ndryshme, po mund është me punu edhe me njerëz jo adekuat. Pa tjetër. Nuk është ku gjatë mësën, është eksperiencë, po me rëndësim profesion tonë është veç me punu tonë kohën, edhe me pas guxim, shumë guxim. Mos me lanë vetën comfort zone, ose jo se mos ta bëj, ose kështu, guximi është shumë sen që dominon Në pushë në aktrimet. Në artë përgjithsi. Kështu që është një hapi madhë t'jesh i guxëmshëm dhe të provosh ndoshta gjëra që kërkojnë forcë, kërkojnë mund t'jemi guxëm, e krijojnë atë rrugën drejt sukseset. Po, që ashtu është. Po, ka njerë thojna që është hapi madhë, po guximi nuk dënë shumë. E vërtet. Vë që bënë. Edhe në është shumë e përjetan e bënë. Thjesht ndohë. Pa të keqën e. Kërkujtë. E vërtet. Dalim tek, mund themi, puna me regjisor të ndryshëm. Ju keni pasur rastin të punoni me shumë regjisor, mund themi, të aftë në fushën e aktrimit. A mund të na e cekësh disa prej tyre, disa prej shfaqjeve që kanë bërë buj edhe vazhdojnë të bëjnë buj? O, krejt shfaqjet që kom lujt kanë bërë buj. E vërtet. Ja ku dalim. Përnime, po. Po, edhe në filma. Une teatrin edhe filmin e du shumë te, për të me thënë su një ndaj. Te dyjat e kanë specifiken e vetë dhe qantë, po në film e një vetën ma, që thash ma herët, ma të përmbushën anën e të bukrës, të imazhit, njëna ma komfort në aspektin e mrenshëm timen. Kurse në teatr, të s'mon është mu një komfort, se teatri është skena, është magji, do me thonë, të në skenë do është me punu shumë, nuk ka aty kushte, nuk ka trajtem, veç do është me dashtë shumë, edhe në fond veç do arë trokitjet normalisht, si krej që e thojnë, që ato për një metë për mbushin, edhe është si, shumë është njënjeve që anë të për. E prej regjisorve, kam posë fatin me punu me shumë regjisor të mirë, tash me Ersan Zymberin për shambull, me Agim Sopin kam punu, Elmaz e Nurën, falni. Mas nej në film me Luana Bajramin kam punu, e cila ka korë ka gjë sukses me filmin Luana Ishat e Kodrës. Kena bo histori që kena shku në festivalin e Kanës, jena përzgjedh. Mas një qmimet në Sarajevë, në Kosovë, në Prifest, ka qenë shumë një hapirën seshëm për rrugëtimin tonë si aktore të reja. Luana Ishat e Kodrës, mund themi, ka qenë një film që ka treguar atë rrugëtimin dhe mentalitetin shqiptar, kështu që ka qenë një përgjë, në një formë apo në një tjetër, një prezentim më shumë. Kështu që si ka qenë ndjenja të luash në këtë film? Mund themi, ka korur sukses dhe kjo nuk ka diskutim, por a mund të na tregosh paka shumë prapa skena, se si ka shkuar derë në plotësem ose postimin e këti filmi? Luana Ishat e Kodrës ka qenë filmi jemi parë, i gjatë, profesionist për foli, edhe
i paharrueshme, i parë dhe i fundit, kështu në zemrën tëmë. Jo në aspektin që s'lu i maj i fundit, po qatë që kom kalu mirë, kem kalu kretë mirë, dhe me thonë shumë, shumë është zarë, se dhja ka me dollë dikosh, me zavendësu qatë energji, që e kena pasë atyë, se di, shumë zarë që ka me dollë dikosh, shumë ka qenë eksperience mirë, pra pas kena të kena gjiru në Ferizaj, me një fshatë, po. Fshatën Pleshinë, një zërëce, e unë e qëtu në Ferizaj, e kem djenë nga afer, po, unë në Ferizaj, se kom ditë, tas nuk e kom ditë që Luana është e Ferizajt, po mënoj në Francë, po, pa tjetë, e Ferizajt, kështu, veç kom shku thjesht në audicion që e kom po, edhe e kom fitu, asa jo se ka ditë që e me Ferizajt, edhe mas ne e kena kriju një lidhje shumë të afer shoqërore, Luanën e kom shumë shoqe e tash, edhe psa jo jetë në Francë, na shkrujmë, për det gate. Në komunikim me sipër. Jemi shumë të afërta, shumë. E Luaneshat është rrugtimi i Luaneshave ka zgjat shumë, edhe besoj që ende ka më zgjat. Ja ku e kemi edhe një detaj, domethënë që do vazhdoj të zgjasi, po. Sepse meriton të zgjasi. Po. Edhe nga produkti dhe elementet që ka brenda filmit. Po, po. Cilat janë planet e tua të së ardhmës? Ti e the dhe ma herë që unë hapa që bëj, bëj të sigurt. Po. Kështu që besoj që brenda kryuar ndoshta ndonjë plan, ku do e shohim uratën në të ardhmën e afërt, po flasim? O, kështu plane për një me nuk bëj, veç e di qëllimin. Qëllime është? Po, qëllimin e kam, po e di që e du, profesionin të më shumë, edhe që kjo menoj më qënë freestyle, hapas hape, që ashtu funksionoj unë, më qënë drejtë qëllimet, që ashtu më ka që u diri tash, edhe i besoj kësoj intuite, kësoj energjie. Dalim tek aktorit ose aktorët e preferuar të tonë. Një aktor, pa tjetër që analizon më mirë se ne që nuk jemi aktor, pjesën e filmit, mënyrën se si imiton, si aktron, kështu që cilët janë ata të preferuarit ndoshta. Pa tjetër që industria aktrimit ka shumë, po shumë aktor. Shumë, zdi shumë e zgjedh. Zdi dhe me thonë, kom shumë. Dhe me thonë, shumica e... si me thonë aktorve hollywoodian, po thonë, më inspirojnë shumica, po kështu zakonisht më pëlqenë filmat e Tarantinës, shumë, edhe aktor që i merë për shembull, që i përzgjedh Tarantino më pëlqenë shumë, te për shumë. Daniel Day-Lewis-i më pëlqenë shumë, te për. Më pëlqenë Brad Pitt-i shumë, më pëlqenë... s'po di për kosh, o shumë ka që më pëlqenë më inspirojnë, dhe me thonë, s'po di shumë aktorë më inspirojnë. Por një i nëzorëm disa të preferuarit. E të na, dhe me thonë, aktorë të janë, s'po di, edhe të na mi krasu me qëta që i përmena, jënë qëto, dhe me thonë, njajtë janë. Veç pëse jena veniri edhe... Mundësit ndoshta? Po, mundësit ndoshta nuk janë, po besoj që kanë me qenë, ta shëtutje se... Shumë aktor edhe të pomenoj dhe këto mu më kanë inspiru. Mos t'ja nisi tash me emra se i kam edhe shumicën kolegë. Mos t'i harroj se krejt janë. Kështu që duhet të besojmë në rrugtimet e suksesshme, sepse edhe ndoshta si një shteti i ri, kjo nuk ka ndaluar për të korrur suksese, sepse shumë, mund themi, artist, po të këti vendi kanë korrur suksese, kështu që ja ku jemi tek... Po, pa tjetër. Tek krijimi mundësive, po. Duhet të gjejmë rrugën, po. Të shtrojmë rrugën, kështu që aktorët e rinë duhet të shtrojnë rrugën edhe për gjenerata që do vinë, kështu po. Që... nuk, asgjë nuk është e pamundur, e besojmë shumë faktin. Jo, së është e pamundur, këtë senet në botë janë të mundur, akështë që keep going, më sunaj në heq. Dalim edhe tek filmi i Fridës, që... Ku për denu më shumë, e ke po garantë që e kom postu Fridën shumë. E kam parë, e kam parë. Kështu që e di që të pëlqen, edhe mund të themi...
është, mund themi, një hap, ndoshta rreth afrimit të karakterit tënd, sepse aty shjet ekspresiviteti, po. Prezenca një grua të fort, po. Kështu që a mund të na shprehësh më shumë detaje? O, kuku, Frida, më ka inspiru si e vogël, te për shumë, si artiste, si piktore, më ka inspiru te për shumë, që e ka pikturu vetën edhe ka po vetën me një sy. Ka bërë autoportret, po, kështu që është qashtu, një hap. E ka po vetën me një sy, s'peti, shumë njerëz nuk e shohin ashtu. Mas në mënyra që shë përjeton ajo dashnin, mu më inspiron shumë, edhe se po thome përjeton se, po më duket që është halo Frida ekziston, edhe në qatë që ka me të legendë. Mas shumë të që ajo më inspiron. Mënyra që shë Frida e ka përjetu dashnin, që ashtu duhet mu përjetu me nëjë dashnia, edhe në me, kur nuk po thamë veç me një lidhje, po... Pa tjetër, në të gjitha sferat. Në të gjitha sferat. Ajo ka reflektu shumë dashni, e ka ndosht shumë njerëz, e ka ditë qëllimin. Pozitiviteti ka qenë. Pozitiviteti, qysh, mënyra qysh, nuk, qysh ka punu shumë e vogël, që ka shku të Diego për mja, po ajtë pikturat, vishmja këqyra i ka të mira, jo. Tjesh vlerësimin. Vlerësimin. Ka bërë sakrifica dhe peripeci. Shumë sakrifica, mas ne e ka pas një aksident, qysh e ka gjithë mrena dhimbjes. Forcen. Ajo është shumë mirë që e pas ke vrejtë. Bravo. Do me thënë, normalisht që edhe karakteri ndikon në parapëlqimet. Kështu që duke parë kështu imazhin tënd, sepse pa tjetër, nga pamja e jashme, asgjë nuk mund të reflektohet njëjt, por kemi disa detaje dhe ledzime, kështu që... Inshallah veç jetë nuk e ka të ashtë. Jo, të dojnë qëtash një aksident. Jo, pa tjetër. Kështu që në një forma po në një tjetërën, ndikon, do shta, tjesht besimi, energjia. Qashtu ndikon. Sepse edhe... Kemi personazhe ndoshta që duken mjaft pozitive, por nuk e kanë të njëjtën energji. Kështu që ti e ke atë energjinë pozitive, atë afrimitetin me publikun. Po, faleminderit. Ka pasur edhe raste kur edhe publiku e ka ndjerë atë që ke aktruar. Kështu që ky është, mund të themi, vlerësimi më i madh, kur audienca ndjen edhe është në rol me ty. Po. Qajo është, qajo ka rëndësi. Faleminderit shumë që përmi thu te që të fjallë, shumë për vlerësoj. Sepse e kemi parë, edhe dukesh si kur je 100% te brenda roleve, e jepë atë vlerësimin që je te, edhe t'jesh te, edhe vetja, vlerësimi i vetë vetës ndikon shumë në së cilin do rol, edhe në jetën e përdiqme, jashtë mund t'imi aktrimit, të jesh vetja është vlera më e madhe, që ka një person, edhe që mund t'ketë, edhe që do t'ketë. Po, që ashtu është shumë fështirë me ditë kush je, për një me është shumë fështirë, po gradualisht një resha që modestia, edhe me qenë humble, humant, është fitorja, kupa, menojë. E vërtet. Dalim edhe tek një thënje që mund themi vazhdon të thuhet, që asë nuk duhet mbi vlerësuar vetja, asë nuk duhet nën vlerësuar. Thjesht vlerësim, pa para shtesën bi, edhe pa prapa shtesën nën. Kështu që duhet mbetet thjesht vlerësime. Qashtu e. As të kalojmë kufirin, por as të bijem poshtë. Kështu që duhet t'i dim vlera tona, edhe me ato të punojmë, të korrim sukses edhe të kryojmë rrugë të reja. Po, une që shpesha, Rudina, te veç e pas ke sukses e ndorë, po di që me to. E vlerësoj shumë, e vlerësoj shumë. Falë në dirët shumë. Dalim edhe tek shfaqja e fundit, së fundmi që je duke punuar edhe së shpejti edhe do të shfaqet, ana të regon tematikën, qka do të shohin publiku, ku do e shohin uratën, mund temi në rolin e saj?
Unë këtë shfaqje, mas pari si proces, me Ersonin është hera e dytë që kom punu. Ersoni është njani prej regjisorëve të me të preferun në aspektin e... Nuk po flas në aspektin e konceptit të ti, regjisorial, që e ka te për të mirë, në përqen shia ti, stili të punumit, po Ersoni është njani ndër regjisor që punon, dhe me thonë, shumë qetë, shumë e din që ka po dënë, edhe nuk e ngarkon as pak aktorin në sken, e let lirë me elaboru personajin cilin ti e ki, edhe kështu është shumë bashkëpunus, edhe si ekip bashkëbisedon me se cilin prej neve, apo ja bëjmë kështu, a kështu, kështu që mu më pëlqenjë shumë, kjo loj sistemi, më i me thonë, më pëlqen. Edhe, që se din këtë shfaqe, për dalim prej shfaqe si ju e një inspektori që kom kalu te për mirë, si ekip kena kalu te për mirë, po, kjo është halo me e mirë si shfaqe me nëjë, tash, tash, Ersoni vetë shkan të hypë, edhe na si trup normal. Une edhe pse nuk jam në trupën e teatrit Adriana, po edhe ata, po me nëjë si trup. Kanë qef me evolu, po nuk e di, ka qenë një proces, nuk ka qenë një letë, po one personalisht kom su shumë për këti procesi, kom e nu që veç prej ju enit, kom e mësu prej Ersonit, po jo, Ersonit ke shumë për me tjepë, kështu si regjisor, e kom su shumë, jam knaq, me kolegë, me kolege, e premierën e kemi me datë 20 prill, qëtunën në teatrin Adriana, kështu që... në ora 8, hajdeni. Pa tjetër. Kështu që ka qenë mjaft procesi mirë, shfaqja ka të baj... e shenin, se nuk jam shumë e mirë në spjegimin pa tjetër, por... tematikave, po hajdeni shene edhe për jetane, që kjo është sani maj mire që mëj mja thonë njerëzve kështu kur ti takoj, se s'kom qaf mja spjegu, mja spoil. Se shfaqa është edhe film, ka pas qenë edhe film maherët, mas ne hajde këqyrë në qëshësht me pon teater edhe bëne dalimin. Urat ishte shumë knatësi të bënim këtë bashkëbisedim shumë spontan, pas kenar, e kemi lënë të lirë bisedin ashtu si kurse edhe ti je e lirë, kështu që nga ti do të doja, para se ta mbyllim, një mesaj për të gjithë adoleshentët, të rinjët, ose aktore dhe aktore të ardhshëm, që mund themi ti motivosh edhe të kenë po këtë rrugtimin tënd të suksesshëm. O... shumë interesant. Mesazhi jam kish me qenë, me qenë të lirë, me guxu, me bo sene që juve ju pëlqenë, mos mu ndiku prej njerëzve të ndryshëm, me qu zonin, me folë, me komuniku me familjar, me komuniku me shoqni, me rrath, me përqu energjit mirë. Së po di, thjesht më konë qëta që ju e nini më rëna vetës që keni me qenë. Kështu që shkoni drejt që ati rukëtimi edhe menoj që guzime, se ki guzim tash edhe, guzim palidhje. Pa tjetër, guzimi i duhur në vendin e duhur. Kër ta kini qëllim, shko guza drejt që asoj edhe besoj që keni me arrit rezultatë. Faleminderit shumë, edhe ishte shumë knatësi të bënim këtë bashkëbisedim, që besoj që edhe ata që do e shohin do të jenë brenda botës e artit. Kështu që kjo ka qenë edhe ideja e intervistës, që të përqafojmë nga televizori, nga video që do të postohet, ta përqafojmë artin bashkë me ne sot. Faleminderit shumë, ishte shumë knatësi, edhe jom knaqë te për shumë. Edhe ne me ty, ishte knatësi. Faleminderit. Ishte kjo të ratë që kemi përgaditur për të hënën e sotme. Bashkë miru pafshim në të hënat e ardhshme.